mi aspetta da uscire, ne avete potuto dire sada stani, ne avete a kipi tormozi ko aromatika të rogra, zote qmis, fatirit, në në spite, vëllë të bedis, motës u dhe jetës dhe gjyshë në shperires zimin e matë familjar dhe sa djarit e tyre të mundit i dëshirojnë fatë në përime vëkoroshën zamire Parur të përmendë dhe përshëndetur, padës të rëndë Rivasti, kjo ambjet shumë i pregullushëm, i cili njeve në mundëso që në të benzime tona, këtë ambjet shumë të bukur, po ashtu dhe studio Shabër, që të mund palo dhe përgjime të uje familjare. Njëftojnë të shumë gjithë e badet, palo me kërëmër bukur, atim sa me dhe mirë. Në shumë me këngën, mirë brama po të dhe bërë, palo në përshbapa, mirë brama fatë birakë, atim sa me dhe mirë. Hajde, këzua që të dhe.